Fuqizimi dhe socializimi grave në zonën e Pukës vijon të konsiderohet si një nga sfidat e shoqërisë. Për këtë qëllim, organizatat të ndryshme kanë fituar gjithnjë projekte në këtë zonë, por rallë ka ndodhur që fondet e dhëna nga donatorët të arrinë pritshmëritë për shkak dhe të abuzimeve thuajse të përhershme. Agropuka, e cila po mbështetet nga fondet e qeverisë suedeze, përmes organizatës UE Effect, po i kushton rëndësi të veçantë integrimit të grave rurale, ku arritjet kanë qenë të dukshme kryesisht në angazhimin e zonjave përmes mënyrave që kanë sjell vetë punësim. Në vijim të këtyre nismave të ndërmara nga Agropuka, sot në Pukë u organizua dhe një paneli veçantë, ku gratë kundërshtojnë me forcë varfërinë në një rreth kaq të pasur me pasuri natyrore, teksa fajsojnë politikën për mungesën e përfaqësimit në vendimmarrje. Puka e mineraleve, puka e pyjeve, puka e kullotave, puka e bimve medicinale dhe ka varfrin më të madhe nga gjithë Shqipëria. Kushdo që mund të vi të takoj në Pukë dhe të takoj pushtetin vendor, dhe gjej vetëm të rezon janë në këtë këshilla. Kjo si pasoj e mos rënditjes së grave në listat emrore të zgjedhjeve. Planet e ndryshme nuk ju kanë leju atyne që tjenë përfajsuse të forcave politike. Të merren gjitha prioritetet, të studiohen mirë në bashki, të nxirret sa shkostoj atyne, pastaj të vinë pranë këshilli bashkiak që të bëhet detajimi i këtij buxheti. Problemet tillë në Pukë janë të shumta. Nëse do dalim tek niveli i përfaqësimit të grave, ndoshta ky mbetet një ndër në vendimmarrje, ndoshta ky mbetet një ndër problematikat kryesore. Në fushën e parazisë gjinore, ndoshta investimet janë shumë të mëdha, por impakti për mendimin tim është i vogël. Kur flet një zë gruaje për pushtetin lokal, është një zë që duhet mundëkiu, një zë gruaje do të thonë që ajo ka një hall të madh që e thot atë gjë. Përfaqësues të pushtetit vendor, të vënë përballë kërkesave të drejtpërdrejta të grave në zonën veriore, kanë premtuar angazhim në integrimin e vajzave dhe grave. Për sa i përket rritjes rolit gruas shoqëri, ne kemi bërë mendojmë hapat mjaftueshë, ku kemi emëruar 2 gra administratore nga 4 që janë gjithsej dhe 2 burra, dhe për herë të parë në Gjegjan, si asnjëherë tjetër, një grua është kryetare, është administratore. Burrat në Nehije lozin ku vendojnë pika se që bie se nga gratë rrojnë. Pra, do të mendoshim që edhe burrat të mos lihen mas dore, të aktivizohen më shumë. Në emër të bashkisë fushars, shpreh gatishmërinë që të bashkëpunojmë me shoqatën Agropuka në vazhdimësi për aktivitetet të tjera të ndryshme. Se detyra që ka vënë vetes kjo shoqatë, duke arritur deri te ky aktivitet i sotshëm, është kryer më së miri dhe unë kam besimin e plotë se do të vazhdoj në të ardhmen me të njëjtin ritëm në shërbim të fermerëve, të grave dhe të burrave të bashkisë Pukë edhe fushars. E teksa ishin gratë ata që u shprehen se veç premtimeve duheshin nisma konkrete, larg premtimeve të pambajtura, si për të dëshmuar aftësitë e tyre, u shpalos dhe panajiri me produktet e vetë grupeve të grave në zonat të ndryshme të Pukës. Pjesë e kësaj veprimtarie ka qenë dhe filmi dokumentar Jo më pengi mentalitetit, ku shpalosën histori suksesit të grave rurale në zonën e Pukës, të cilat me mbështetjen e shoqatës Agropuka janë integruar duke u bërë pjesë rëndësishme e familjeve të tyre, por edhe për shoqërinë. Në përfundim të veprimtarisë, drejtori ekzekutiv i shoqatës Agropuka Sabat Jaloshi ka premtuar mbështetje për nismën që morën gratë në zonën e Pukës për krijimin e këshillit konsultativ, të cilët duhet të parashtrojnë kërkesat dhe prioritetet e tyre pranë pushtetit lokal.